Titull kryesor të gazetave e enjte 13 shkur 2014. Gazeta Panorama, flet biznesmeni, Piro Bare, kam foton që Karçini i dha Sinanajt. Bosi i Romano Port rrëfen konfliktet me rivalin në biznes, pre o foton që kishim dalë bashkë në Milano dhe ja dha killerit. Funerali për Vaçezelën, Fatos Lubonja, letër nga ferja e Enver Hoxhës për Edi Ramon. Analiza e publicistit pas vdekjes së këngëtares, ironia e Lubonjës me Ramon, Metën, Berishën dhe Nezmie Hoxhën. Protesta për furgonët bllokohen 250 lejë qarkullimi. Hapja e letrës e Kije, Polo, Bushati i vilet së vërtetës. Negociatat me PD-n, zbardhë takimi i Drizit me Ramon dhe Metën. Vendimi i qeverisë, pagesat e reja për sigurimin shëndetësor. Reagon shoqata, rritja e çmimit të sigurimeve shkarkohet kreu insig. Opinion, reforma territoriale e drejt pushtetit të oligarkisë, amatorizëm, arroganca apo të dyja bashk. Pse i duhen Shqipërisë hidrocentralet me koncesion? Shoku im Jup Tabaku. Gazeta Shekulli. Reforma ndryshojnë pensionet, qeveria miraton programin ekonomik dhe fiskal 2014-2016, hapat kryesor për përmirësimin e skemës. Parashikimi për 3 vitet në vazhdim, pensionet do të rriten vetëm në nivelin e inflacionit. Intervista Piro Bare, Ilir Karçini i dha foton time brasit Sinanaj. Pavlina Evro jam mjeshtri i madh i punës por pa punë. Reportazhi furgoni ecën më shpejt për kokën e kenë thes. Pranë okullit të nxjerrin bibliotekat nga Mirimi, avokat nga Greqia për të mbrojtur Lir Kupën. Qeveria 25.000 hektar tokë për kompensimin fizik të pronarve, kuvendi kontrol shërbimeve sekrete, gati ligje dhe përshishin, 300.000 vende pune, po është e mundur, qeveria greke rikthen pensionet për minoritarët shqiptarë. Gazeta Shqiptare, dy shtëpi dhurat, Sinanaj zbardhen aktet notariale, kontratat vrasti me pagesu shpërblye nga Mitro dhe Mhillaj, ekspertimi psikologjik Julian Sinanaj u trondit nga divorci i prinderve, ambienti konfliktual familjar ndikoj në formimin e karakterit të tij të mbyllur dhe jo social. Arrestohet në Tiranë Spiridon Lito, grabiste gratë vetme, policia kap mashtruesin e vejushave, 82-vjeçare, trokitit e unikollarisur. Prokurimi publik në KQZ, mallrat brenda një ore, ndryshe humbet tenderin. Epitaf për Vaçezelën, aksidentet rrugore ose ngatja nisi më parë, 36-vjeçari në koma, babai e mjekua nga bim, ju bë gjaku uj, Idrizi drekon me Ramën dhe Metën, Çurçi reforma transparente, Kiço Blushi, filmi, letërsia e muzika në nivelin mesatar, sigurimet ja sa do të paguajnë të vetë punësuarit. Shqiptarja.com, sherrë në PD, Lul Basha, ti konkuron me një të vdekur, urdhri nga lartë, mos pini as kafe me deputetët socialist në barin e kuvendit, miqë të Oldashit në grupin parlamentar për plasën të hënën me kryetarin, flet dëshmitari. Makina e nishanit rezulton me gjoba të papaguara, shkarkohet kreu insig, u bë palë me kartelin për çmimet, bllokohen lejet për 250 furgona me targa të bardha dhe pa licencë. Liberalizohet tregu i punës për qytetarët e huaj me 17 VKM. Enveri janë 156 civitë komunistëve në 1943-shin, Spiropali japim shtetit 60% të ardhurave, Shën Valentini dhe ata që po ikin, gjakpirësit e sigurimeve, partia e re Limaj Krasniqi, vjedhjet që ju njihet Ajduti. Gazeta Dita, çfarë po shohin fëmijët tanë, shifrat shokuese të World Vision, gjysma e fëmijëve shqiptar, kontaktet përditshme me porno dhe pedofilin. Çfarë kanë pohuar rreth gjysma e fëmijëve shqiptar të intervistuar nga ngacmimet e përditshme seksuale në internet nga të huaj të panjohur, kryesisht nga SBA, Anglia dhe Italia? Si po ekspozohen fëmijët tanë ndaj rrezikut të kontaktit me pedofil nëpërmjet kompjuterave të shtëpisë dhe celularëve? Një në dy fëmijë shqiptar pohon se sheh pornografi çdo ditë. Cili është roli i internet kafeve në shtrirjen e këtij fenomeni dhe çfarë duhet të bëjmë si prindër? 25.000 hektar tokë shtetërore për kompensimin e ish-pronarëve. Do vazhdoj biznesin derisa të dalë ndonjë Ilir Karçini tjetër. Lazarati i furgonave dhe ai i Hashashit. Edhe historinë do ta japim me koncension. Greva Tirana pa transport publik, mblidhen firma për antiprotest. Çmimet e reja dhe një analizë, qeveria shkarkon kreun e insig, shoqata e siguruesve i rritim se u rritën aksidentet. Rritet me 45% brenda natës çmimi i siguracionit të detyrueshëm për makinat. Nazmi Çamili një bisedë me fituesin e javës në lojën tonë gjeni diçiturën. Gazeta Tema, aktualiteti, shkarkohet drejtori insig, rriti tarifat e sigurimit makinave. Gjika sqaron shkresat, keni spekuluar rënd, zbëhet fjalë për pallatin e Bashës, por për Raulonën. Reforma territoriale, Idrizi takon Ramën. Një faqe e re në historinë e medias shqiptare, ministria sqaron, po zbatojmë rigorozisht ligjin për furgonat. Pitela, opozita qëndrim të gabuar për reformën territoriale. Editorial nga Mero Baze, mbi babain e gjetur nga Lulzim Basha për PD-n. Stekat e arsimit të lartë, antena brenda familjes, kunati dhe peripecit e doktor Shania për të antarësuar në PD. Gazeta Shqip, ndarja administrative edhe pa PD-n, Idrizi PD-us nis bisedimet me mazhorancën drejt në vilën 31 me Ramën dhe Metën. Ministri Bledi Çuçi jep sinjalin, nuk do të presim pafundësisht për demokratët. Petrit Vasili flet për planin A dhe B për realizimin e reformës. 21 janarit e kriminalizimit të ardhmes së Shqipërisë.
Si nanaj, vrasja e Bares duhet të duket si aksident. Bare, vrasja ime e vetmja mundësi për Ilir Karçinin. Ambienti familjare bëri si nanaj vrasës jakftot. Shtrëngtimi siguracionit shkarkohet kreu i insig. Dilemat e RTS-s. Fituesja anufrit një rëfim për artin bashkohor, masa e kontributeve për sigurimet sipas pagave, rëndësia e edukimit mjedisor, policia nis aksionin kundër furgonëve dhe linjat interurbane, nesër grev 24 orëshe, Tirana si pa transport urban për Shën Valentin. Çfarë ka të gabuar me furgonët? Gazeta Mapo, Rama Meta drek me Idrizin në vilën qeveritare, reforma territoriale. Rritja e sigurimit makinave qeveria shkarkon kreun e insig. Pasha më 20 shkurt marshim proteste hapni dyert e PD-s edhe për të larguarit. Pirobare, historia e fotografisë sime që u gjend killerit me pagesë. Vendimi 25.000 hektar tokë për kompensimin e pronarëve. Shoferët e furgonëve në grevë, qeveria po na heq bukën e gojës. Universiteti dhe digniteti njerëzor, miq që kurojnë miq. Katie Kondi, ambasadore shqiptare e Bokonit. Nishani Shqipëria në provë për ruajtjen e institucioneve të pavarura. Shpëtimtari i qeverisë. Gazeta Koha Jon, akoma monopolit e Berishës, kryeministri Rama nuk përshkatron konkurencën e pandershme dhe kompanitë që bën digjin e ekonomisë që prej kohës së qeverisë së vitit 2005. Dyshimet mbeten për ministrin Arben Ahmetaj, nëse vepron me kokën e tij apo ka lejen e Edi Ramës për të mos sjellë në parlament projekt ligje kundër tyre. Opinion mos reflektimin e problemeve që kërkojnë zgjidhje. Meta, artisti Skënder Sallaku lëm vlerat përjetshme. Zëri i popullit, Këshilli i Ministrave për afrimin e legjislacionit shqiptar me legjislacionin e BE-s. Liria e medias Shqipëria ngjitet 8 vende, raporterët pa kufish, qeveria program ambicioz. Rilindja demokratike, afron rrëzimi i Ramës, revolta paralajmërohet bllokimi i rrugëve. Gazeta Integrimi, vendimet e qeverisë, Kleda Gjosha për afrim të ligjeve me BE-n për punësimin. Petrit Vasili, konsensusi që duan për reformën administrative nuk është në shërbim të mazhorancës dhe opozitës, por vetë shqiptarëve. Panorama Sport. Frikë se harbohen për Shën Valentin, Tirana izolon lojtarët, Skënderbeu dhe Teuta Super Vllaznisi mungon një gol, barazim e flamurtarin Shkodranëve u mohon një gol, Korçara triumfon në Laçi, Adel dhe Kuksi i Starovës. Me melli gati për Partizanin, Tirana duhet mbijetoj. Firoja e paru i kani zgjedh Kosovën, portieri Palermos do grumbullohet për miqësorin me Haitin. Trajneri Debiazin u hiu në zgjidhim si Basha. Kombëtarja e femrave pëson 7 gola, turprohet Shqipëria. Angli, Arsenali barazon me Djajt, Liverpooli feston shtesë. Kupa e mbretit Barça nuk njeh bluff, sfidon Realin në finale. Kupa e Gjermanisë Bayern Italet me Hamburgun 5 gola për gjysmën finale. Kupa e Italisë Napoli leksion Romës në finale kundër Fiores. El Sharawi kthehem dhe u bin me gola. Gazeta e Sportit, alarm te Tirana, ultimatum nga FIFA, institucioni më i lartë i futbollit botror ka paralajmëruar Bardhëblu. Tirana duhet paguaj borxhin. Nuk është era e parë që kryeqytetarët përfshihen në një problem të tillë. Këtë herë bëhet fjalë për Cameroon Helpless. Skënderbeu heq qafe Laçin, Vllaznia ndihet e vjedhur, Kupa e Shqipërisë Kuksi i Starovës e nis mbar Teuta për mbyslushnjen. Partizani me melli ndez motorët, më vjen keq që nuk isha me Tiranën, do shpërthej. Flamurtari, tifozët Shkodran kundër Gilman Ligës, këtute ne do ishe i pari, je i fundit. Kastrioti, Dallaku me Vllaznin si finale, duan fitoren e parë për këtë vit. Kombëtarja, Portugalia luan tenis ndaj femrave, Serana e shënon golin e nderit. Itali Tohir Hernanes, dirigjenti ynë, po pres me padurim Icardin. Sulmuesi, Balotelli nuk është i lumtur te Milani, Chelsea dhe Arsenal janë gati. Angli, Arsenal dhe United ndajnë pikën, Liverpool bën mrekullin në fund. Kupa përcaktojnë dy finalet, Barça Real dhe Napoli Fiorentina, fiton dhe Bayern.